Disa fshatra në qarkun e Korçës po vuajnë prej ditësh mungesën e energjisë elektrike ndërsa temperaturat janë në zero. Sot është dita e 8 pa energji elektrike dhe banorët e fshatrave Zvez dhe Shëngjergj kanë deklaruar se do të bllokojnë në rrugën nacionale Korç-Presp në një protest. Ata paguajnë rregullisht faturat e energjisë elektrike dhe askush nuk kujtohet për të risjell energjinë elektrike tek ata. Mësohet se grupet e punës së OSHE kanë shkuar për të riparuar defektet e psuara në shtyllat e tensionit të lartë për shkak të motit të keq në këto fshatra.